Drejtësia amerikane dënon me 6 vjet burgish sekretarin e Ministrisë së Jashtme shqiptare Almir Rapo, i akuzuar për vrasje, rëmbim personi dhe krime të tjera të kryera në SBA. 29 vjeçari u ekstradua në Shtetet e Bashkuara nga Shqipëria, ku arrestua në vitin 2010 për të përballur me akuzat, por u shndërrua në bashkëpunëtor të drejtësisë, çka i siguroi një dënim më të ulët. Mediat amerikane shkruajnë se Almir Rapo ishte një person që kreu krime të tmerrshme me një bandë droge në Staten Island, përpara se të bëhej një ndihmës i ish-zëvendës kryeministrit të Shqipërisë. Rapo ishte pjesëtar i bandës Krasniqi, drejtuesit e së cilës vëllezrit Bruno dhe Sajmir Krasniqi u dënuan me burgim të përjetshëm pasi dëshmia e Rapos ndihmoi në dënimin e tyre. Avokati i tij mbrojtës Jeffrey Lichtman e cilësoi 29 vjeçarin një shembull të shkëlqyer se si duhet të jetë një bashkëpunëtor i drejtësisë, duke theksuar se ai u distancua nga këta njerëz për shkak se nuk duronte dot më dhe ndryshoi jetën e tij. Betohem për Zotin, kam qenë në burg për 2 vjet dhe nuk ndjej asgjë tjetër veç se neveri për degenerimin dhe liksin që më rrethon çdo ditë, është shprehur Rapo. I penduari mori dënim 6 vjeçar pasi pranoi të bashkëpunonte me autoritetet dhe raportoi për hollësitë e krimeve. Ish-zyrtari i Ministrisë së Jashtme në Tiranë u ekstradua në SBA pas arrestimit në korrik të vitit 2010. Rapo u veçpall fajtor duke pranuar shumicën e akuzave lidhur me veprimtarinë e tij kriminale në territorin e Shteteve të Bashkuara. Sipas mediave amerikane, Rapo ka pranuar se nga viti 2002 deri në 2010 ka qenë pjesëtar i një rrjeti trafiku të drogës, ka grabitur një shpërndarës marijuane, ka rrëmbyer dhe planifikuar vrasjen e një shpërndarësi droge, si dhe ka shitur armë. Rapo kishte jetuar për një kohë të konsiderueshme në Ameriku edhe ka studiuar. Ai ishte shpallur në kërkim nga zyra e Interpolit në Washington. Arrestimi i Almir Rapos u bë në zyrat e ambasadës amerikane në Tiranë, gjatë kohës që ai po kërkonte pajisjen me vizë. Rapo u prezantua në ambasadë si punonjës i Ministrisë së Jashtme për të marrë një vizë turistike, por ambasada njoftoi shërbimet policore, të cilat më pas e arrestuan atë.